Nice to see you again. Okay, thanks for coming. Welcome, Mr. Jordan. How are you? Fine, with you? Fine, thank you. Very nice place. Do you want to get over it? Nice to meet you. Jordan, can you sign? Yes. Signature there? So, where is it? Thank you for coming. How is everything there? Yes, fine. Everything fine. Is this for you? Thank you. Jo, spoštovana Ivona. Richard, how are you doing? Good, and you? Try to survive, as always. Liza, decoraj bisjemec. Štefan? Mr. Liza, how dolazi? Good morning. For bioenergy. Thank you very much. Hope it will all go well. And you will I've been asked from your colleagues how to facilitate it and short talk on it. I'm not really an expert on biology, but I do my best. That's very good, yeah. I know a little bit about the subject. I read the background material and I tried myself to familiarize with it. Thank you very much. So step the business management på Pale, space. The environment, so you go for like so you just special on the road. Schon mir oder Stopp?
Good morning, ladies and gentlemen. Mirë se vini në konferencën e organizuar nga Kolegji Ndërkombëtar i Biznesit në Mitrovic, inovacionet e Mitrovicës 2014, mundësitë e pakufisuara të Agribusinessit. Welcome to the IBCM conference, Mitrovica Innovation 2014, with the theme on Agribusiness Opportunities Unlimited. Unë jam Flamora Bozaj, student i Kolegjit Ndërkombëtar të Biznesit në Mitrovic. My name is Flamora Bozaj, student of the International Business College of Mitrovica. Kolegji Ndërkombëtar i Biznesit, ose IBCM, është një fundacion jo fitimprurës që është regjistruar ndërkombëtarisht në vitin 2010, i cili ofron të rinjve arsimim dhe trajnim profesional, qasjen e tregun e punës dhe i siguron tregut një furnizim adekuat me profesionistë kualifikuar në të gjitha nivelet. The International Business College Mitrovica is a non-for-profit foundation registered internationally since 2010 that provides young people of Kosovo with up-to-date set of skills, enabling them to start their professional careers and ensure the market with qualified professionals at all levels. Today's conference will discuss the agribusiness and agriculture opportunities as crucial sectors for economic development and job creation in the Mitrovica region. Globally, agriculture and agribusiness value chains develop and are still developing rapidly. International markets liberalize customer behavior changes and new markets such as biofuels and bioenergy emerge. As well, regionally, CETA has diminished many market barriers and thus enabled more severe competition. Therefore, Mitrovica Innovation 2014, Agriculture Opportunities Unlimited, aims to discuss potentials and challenges of the agribusiness sector for the Mitrovica region. Today we intended to bring together stakeholders and partners from diverse areas such as private and public sectors, academia and education, international donors and organizations, as well as financing institutes. We would like to thank our honorable guests that have joined us from the Ministry of the Environment and Spatial Planning, Ministry of Agriculture, Forestry and Rural Development, representatives from the local municipality, Director of the University of Mitrovica, the Prorectors and Deans from the Universities of Peja and Mitrovica, special guests that joined us from the United States of America, Croatia, Macedonia and Sweden, Director of the Hydrometeorological Institute of Kosovo, representatives of local and international organizations, private businesses, many students, and all other honorable guests. Tani kam kënaqësinë që t'i ftoj disa folës të nderuar në skenë. Now it is my pleasure to invite honorable speakers to the stage. Do të fillojmë me drejtorin e Kolegjit Ndërkombëtar të Biznesit IBCM, zotëri Stefan Shandera. I will begin with the director of IBCM, Mr. Stefan Shandera. Sonja de Sotrin, Mire Minches, ladies and gentlemen, welcome and
thank you very much for joining us this morning. I would also like to apologize for the slight delay. I have to say, I have to thank, first of all, our team, the IBCM team, because in this very same place we had a wedding last night, and the wedding went on until I think 1 in the morning. So we were able to set up this place now only last night, and my colleagues were working here until 3 in the morning, and I would like to thank you very much, first of all. This was very important to me to tell you this. The event today, as Pamela has already pointed out, will look at the agribusiness potentials, and we know that the agriculture and agribusiness field generates in the Western Balkan region, depending on the country, between 20 and 40% of jobs, and jobs and employment are the most important factor here. At the same time, what we also see is a strong increase in demand for agricultural products in the world due to or related to the demographic development and the growth of world population. At the same time, we always face productivity issues, so there are tremendous potentials in increasing the productivity. This is often related to the question of skilled labor and the shortage of skilled labor, be it technicians, engineers, but also entrepreneurs. And what we also see is that the agricultural and agribusiness area, despite all the potentials, is not really an area that is yet attractive for young people. And this is also something where we as IBCM see our role to make this sector more attractive. We have a spur that is focusing on agribusiness and environmental studies, so we also provide this link between these two areas. And IBCM would like to establish this event or this conference, Mitrovica Innovations, as a series of events. We would like to repeat this. This is the starting point now in 2014. And I'm very happy that we are able to welcome all our guests and also all our international guests. We are all together, I think about 10 nations in this room this morning, which is for a small city like Mitrovica always a good opportunity, because you have the chance to get together with people from different countries and to learn from each other. And this is what we would like to stimulate here. The room setting, it's what we would like to try is not the typical conference or workshop setting where you have a speaker following another speaker. We would like to have this more as a discussion format. And Amo will also briefly explain the agenda, but we will have this discussion in the morning. We will have 2 sessions discussing the internationalization of agribusiness topic and also the financing topic, and this will be followed by 3 parallel sessions in the afternoon. I would like to thank you all for joining us. I would like to thank our donors who make this happen, namely the government of Sweden, the government of Switzerland, United Kingdom, Denmark, Netherlands, and the European Commission. Again, I would like to thank my team and wish you all the best for an exciting event. You Urai Nye Conference Denmark. Thank you very much. Thank you, Mr. Director. Candidates Tanika Ptacin to tutaj Zotki Mirko Kopanovic, Itzerash Minachari, Finansman Organizator Sport. Now I have the pleasure to invite Mr. Mirko Kopanovic to the stage, who is the finance manager of Spark. Dear guests and colleagues, first of all I would like to welcome you on behalf of Spark's General Director, Mr. Janek Mont, as well as Mr. Dragan Tomic, Mitrovica Head of Office. I will tell you only a few words about Spark, with paying special attention to agribusiness and agriculture, and a few other things that and businesses and all activities that we were doing over the past years here in Kosovo.
Spark is proud that International Business College Mitrovica is hosting this conference with the topic of agribusiness and agriculture as sectors, recognizing it as them as the sectors with most potential for development in Mitrovica region. Spark is a Dutch NGO established in 1994 with a mission to support youth in post-conflict areas. Today we are present in Europe, near, Far East, as well as in Africa. Our main fields of activities are education and sustainable economic development. Spark is actively present in the region of Kosovo since 2005, when we started with the educational programs through Mitrovica Youth Program and Mitrovica Summer Universities. In 2010, we have launched International Business College Mitrovica, Bridging the Divide project, and several economic development programs supported by UNDP and Dutch Ministry of Foreign Affairs. We are currently implementing a segment of one large economic development program in North Kosovo called Sustainable Economic Development Program. We started in 2011 and we will finalize it by the end of 2015 with a budget of approximately €5 million for Kosovo. Additionally, in the period of 2010 to 2013, we have implemented Mitrovica Region Business Development Project, by which we have established 3 business advisory centers in North and South Mitrovica and Zvečan as well. Our target group is youth between the age of 18 to 35, women, minorities, and other socially and economically deprived groups. Through the network of Spark partner organizations and business advisory centers, we provide business development trainings to potential and existing entrepreneurs in urban and rural areas and link them with financial institutions with which we have special agreements. These arrangements are providing businesses with loans with very favorable conditions and low interest rates. Since 2010, in the period of 4 years, through these 2 projects, more than 1,000 students, potential and existing entrepreneurs, were trained in a variety of business supportive subjects. Around 250 business plans have been approved by independent juries. 130 startups or SMEs were supported financially with the loans or with financial and in-kind grants and consultancy services. More than 250 people have found full-time or part-time job. For long-term sustainability of economic development in North Kosovo, the main issue is the private sector development, or more appropriately, the startup of new businesses and expansion of existing businesses, especially in agriculture. This will enable sources of income for the population and creation of new sustainable businesses. For the short and mid-term as well, a significant support in resources as well as investment could be obtained from the projects and public investments from the international donor assistance, especially targeted towards integrated economic development in the rural areas with direct support to the citizens and agri-businesses. Spark will remain committed to support agriculture producers and processors of this region as we have done over the past years. New activities are being discussed to help youth to stay here in this region and build their lives. That's the key in this regard, and it will be our continuing mission to bring such initiatives into reality. We also hope that in the future, more actors will start to support these initiatives or will upscale their contributions. Youth of this region deserve such a support. And to close
my speech, I would like to express once again my great satisfaction to see you all here, and I wish you a successful and fruitful conference. Thank you all for participation and efforts you invested to make this conference possible. Thank you very much. Thank you, Mr. Tupalovic. Evangelit Zotri Tupalovic. Tani kam knatësinë që të prezantoj para jush Zotri Safet Kamberin, në kryetari i Komunës së Mitrovicës. Next, I am pleased to introduce to you Mr. Safet Kamberi, Deputy Mayor of the Municipality of Mitrovica. Përshëndetje për gjithë. Më lejoni që në Komunës Mitrovicës, në kryetarit Bahtiri, që përshëndes dhe veçanti ta falenderoj organizatorin për këtë konferencë të rëndësishme për agrobiznesin. Normal që edhe Komuna e Mitrovicës ka parakushte për zhvillimin e bujqësisë këtu në përgjithësi dhe fushat të saj, veçanti me lupinat e lumejve të bëshijat të Sidnicës hibrid, mirë po gjithsesi dhe regionin e Shalës, i cila është parakushte të rëndësishme për zhvillimin e bujqësisë, njëkohësisht edhe parakushte të rëndësishme edhe për zhvillimin e agrobizneseve njëkohësisht. Komuna Mitrovicës është ka punuar shumë në këtë drejtim, sepse një prej atuteve kryesore të zhvillimit ekonomik dhe të rimit në vend të fundit punës normal që është për momentin zhvillimi i bujqësisë dhe ne jemi ka punojmë në këtë drejtim duke përgatitur strategjinë e zhvillimit të bujqësisë për Komunën e Mitrovicës, në veçanti me një prioritet të rëndësishëm regionin e Shalës, ku ne mendojmë që atje të investojmë shumë në infrastrukturë, të përfshirë rrugë, ujësjellje dhe rrymë, e që janë parakushte elementare për zhvillimin e këtyre sektorëve, njëkohësisht edhe të bërit biznes. Ne tash voni kemi raste konkrete, sepse me rregullimin e infrastrukturës, ne atje në atë region mund të bëjmë zhvillim të bujqësisë dhe sektorit të saj, veçanti të zhvillimin e sektorit të qoftë ato të bletarisë dhe sektorëve tjerë në zhvillimin e prodhimtarisë të përfshirë në bujqësi kështu në përgjithësi. Prandaj ne si komunë jemi duke punuar edhe në vërtet në lirimin e taksave komunale për agrobizneset dhe shqeqimin e mundësisë të zvogëlimit të tatimit në pronë, dhe këto besoj që do të jenë lehtësirë për gjithë ato bizneset të cilat merren me agrokulturë dhe në bujqësi në përgjithësi. Po ashtu si masa të rëndësishme për zhvillimin e bujqësisë në Komunën e Mitrovicës, ne kemi parapatë për ristrukturimi potencial fizik në sektorin e agro-rural në zonat rurale, ujitja e toka bujqësore që është një prej elemente shumë të rëndësishme të zhvillimit të bujqësisë dhe investimet në përpunimin e marketingut dhe prodhimtarive bujqësore. Po ashtu, pe objektiva të përgjithshme ne kemi menduar se do të jetë përmirësimi i strukturave së fermerëve, rritja e efektivitetit, rritja e prodhimtarisë dhe cilësisë së prodhimeve bujqësore, rritja e aftësive konkurruese në prodhimet bujqësore. Ne mendojmë se Komuna e Mitrovicës në përgjithësi ka parakushte që agrobizneset të zhvillohen këtu, sepse ka potencial qoftë në luginën e Sidnicës ose rrafshin të Kosovës në pjesën e territorit komunës tonë, njëkohësisht edhe në luginën e lumit Ibër, që në përgjithësi këto janë parakushte të rëndësishme në zhvillimin e bujqësisë, njëkohësisht edhe në zhvillimin e agrobiznesit kështu në përgjithësi. Faleminderit. Thank you, Mr. Deputy Mayor. And now, as the next speaker, planned was Zotri Mohamed Matsiu, who is the Director of the Department of Environmental
of Environment, the Ministry of Environmental and Spatial Planning, but he was unable to join us today because of some personal issues. Instead, we'll have Mr. Enver Tahiri, who is the Deputy Director of the very same department of the Ministry. Tani fjallin do ta ketë zotri Enver Tahiri, I cili është nën direktori I Departamentit të Mjedisit në Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikimit të Hapësinor, I cili do ta zëvendësojë zotrin Mohamed Malziu. Mirë mëngjesi. Më lejoni që vendas në emër të Ministrisë dhe në emër të drejtorit, zotit Mohamed Malziu, I cili për shkak se është në pushim vjetor, nuk ka mundë të jetë prezent në këtë paket. Të nderuar pjesëmarrës, zonja dhe zotri, të nderuar organizatorë të konferencës, Inovacionet e Mitrovicës 2014, mësimit të pakufizura të agrobiznesit. Ju falenderit për ftesën dhe mundësinë për të qenë pjesë e këtij eventi të rëndësishëm për kolegjin dhe regionin tonë. Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor gjithmonë ka qenë e hapur ka shi organizimeve të tilla që kanë si fokus platformën për mendimin inovativ dhe synojnë të gjenerojnë impulse të fuqishme për jeta lokale, rajonale dhe të hartoj politika të orientuar nga realtja e vendit. Konferencat të tilla na bashkojnë me partnerët dhe grupet e interesit nga fushat e ndryshme, duke përfshirë këtu partnerë nga sektori publik dhe privat, atë të arsimit dhe akademisë, donatorëve, ndërkombëtar dhe institute financiare, si dhe ekspertët e huaj që ndajnë me ne eksperienca të shumta të cilat mund shërbejnë si model për zhvillimin e potencialeve jo vetëm të agrobiznesit, por edhe të resurseve tjera, si ajo e bioenergjisë, ngritjen e fondeve dhe internacionalizimin që do të diskutohet sot në këtë konferencë. Ditë më parë, Ministria e ju ka pritur studentë të kolegjit të në zyrët dhe departamentet tona për të ndarë me ju informacione në lidhje me aktivitetet dhe zhvillimet e departamenteve të ndryshme që veprojnë në Ministri, agencione gjithashtu dhe institutet përkatëse. Ne të gjithë dëshirojmë të zhvillojmë dhe lisim mirëqenien e shoqërisë tonë, por nuk do ta lëmë më njohur edhe kujdesin për mjedisin, ku do të rritën dhe zhvillohen brezat e ardhshëm. Ne do të lëmë të shikojmë fëmijëve tonë një mjedis që mundëson të sigurojë burimet e nevojshme për jetë dhe sigurojnë mirëqenie për ta. Për të përmbushur këtë mision, nevojitet një angazhim i përbashkët dhe marrjen e përgjegjësive që duhet të marrë secili person ndaj mjedisit. Qeveria qendrore, respektivisht Ministria, patyshim që ka rolin e liderit në këtë sfidë, por ajo ka nevojë për bashkëpunim me të gjithë aktorët dhe sidomos me institucionet e dijes, siç është kolegji. Të nderuar pjesëmarrës në këtë temë. Ne kemi shprehur këndshmëri që të ndihmojmë studentët tuaj në rritjen e kapaciteteve dhe në përgatitjen e ekspertëve të ashëm në fushën e mjedisit. Po ashtu së bashku me ju, me ide, problemet dhe çështjet të ngritura në konferenca si kjo, të gjithë së bashku mund të kontribuojmë drejt kapimit të planeve dhe projekteve që do të ndihmojnë ngritjen e sektoreve të rëndësishme për vendin, si atë të bujqësisë, menaxhimit biznesit, që do të jenë temë e diskutimit sot. Në përfundim, unë dhe njëherë dua t'ju falenderoj dhe t'ju uroj punë të mbarë në këtë konferencë dhe të shpresojmë se ardhmja e këtij vendi të përfitojë nga besimet dhe përvojat e të tjerëve në fushën e mjedisit, bujqësisë dhe agrobiznesit në përgjithësi. Shpresoj se temat e diskutuara sot të na shërbejnë të gjithëve ne që jemi të pranishëm dhe të interesuar. Faleminderit. Pas zotris Tahiri, tani kam knatësinë që të ftoj zotrin Rustem Abiti, sekretari i Udhës Ekonomike të Kosovës.
Now I'm inviting Mr. Rustem Abiti, Secretary of Chamber of Commerce in Kosovo. Përshëndetje të gjithëve, i nderuari drejtor i Kolegjit Ndërkombëtar IBCM, zoti Shandera, të nderuar mysafirë ndërkombëtar, të nderuar mysafirë të institucioneve vendore, të nderuar biznesmen, student, të nderuar media, ju përshëndes dhe ju dëshiroj një punë të mbarë të kësaj konference. Me kënaqësi e kom pranu ftesën që të marrë pjesë në këtë konferencë, duke pas parasysh se kem të bëjmë me një kolegj i cili është një prej institucioneve të mirëfillta të krijimit të kuadrave që i nevojitën këtij vendi dhe bizneseve tona. Sa për informacionin tuaj, në shenjë përkrahje të këtij kolegji, Oda Ekonomike e Kosovës ka hartuar dhe nënshkruar një memorandum mirëkuptimi në mes të sporkut si themelues kolegjit dhe kolegjit gjithsesht drejtori Shandera për përkrahjen e këtyre studentëve me qëllim të krijimit të mundësive të praktikave të punës nëpër bizneset tona dhe institucionet tona. Unë shpresoj se kjo konferencë është një kohë në dur, por bjen keq mund ta them kështu me sinqeritetin më të madh që një numër i vogël i bizneseve ndoshta i paska përgjigj ftesës që të jenë prezente këtu dhe të shohin se kanë të bëjnë me një kuadër vërtet e cila është e edukuar shumë profesionalisht dhe i nevojitet bizneseve tona. Unë pasi që e pashtë në agjendë për duhet të flasin prap, nuk për e zas, po sa për të përshëndetur, tani e kisha përfundu në këto fjallë. Ju falenderoj shumë, ju dëshiroj sukses. Ju falenderoj zotëri Abiti. Thank you, Mr. Abiti. Tani kisha pas dëshirë që mi ju tregu se si do të shkoj agjenda ditës së sotme. Kjo konferencë do të jetë ndarë në 3 pjesë kryesore, ku 2 pjesë të para do të jenë seksionet e paneleve që ja konsiderohen si pjesë kryesore të kësaj konference. Panelistët e përzgjedhur do të ftohen në skenë, po përpas atyre që bëjmë bisedën këtu, edhe të gjithë tjerë të pranishëm mund të inkuadrohen në këto diskutime. Në anën tjetër, pjesa e tretë e konferencës do të jetë ndarë në 3 workshope paralele. Dhe në mes të këtyre 3 seksioneve të konferencës do të kemi edhe një pauzë për kafe edhe një treg. This conference will be divided into 3 main parts. The first 2 will be the 2 panel sessions, which are considered the main parts of this conference. While between the first 2 sessions there will be a coffee break. In the panel sessions, the panels will be joining the stage, and the rest of the participants will be able to join the discussion together with them. On the other hand, the third part will be 3 parallel workshops, where everybody will be divided into 3 groups and will have open discussions about one of the 3 topics of each workshop. As I mentioned before, a coffee break and lunch will be organized between these sessions according to the agenda. Tani do të kalojmë në pjesën e seksioneve të paneleve. Do të fillojmë me seksionin e parë, i cili është rajoni Mitrovicës dhe përtej CETA, potencialet e agrobiznesit ndërkombëtar dhe sfidat, që do të ndiqet dhe moderohet nga profesoresha e Kolegjit Ndërkombëtar të Biznesit të Mitrovicës, Sonja Mihone Kërolli Mustafa. Now we will move on to the panel session. We will start with the first session, which is Mitrovica Region and Beyond, CETA and International Agribusiness Potential and Challenges, which will be moderated by Professor of the International Business College Mitrovica, Mrs. Mihone Kërolli Mustafa. Të nderuar pjesëmarrës dhe mysafirët e konferencës, ju faleminderit për ardhjen tuaj dhe pjesëmarrjen në konferencën ndërkombëtare Inovacionet e Mitrovicës 2014, mundësitë e pakkufizuara të agrobiznesit. Sot është një kënaqësi për mua që të bashku me panelistët e përzgjedhur nga stafi organizativ I konferencës, por edhe me të gjithë ju,
të diskutojmë në lidhje me një temë e cila është shumë e rëndësishme për vendin tonë, pra marrëveshjen e tregtisë së CEFTA dhe potencialet dhe sfidat e agrobiznesit ndërkombëtar. Pra për të gjithë ju, CEFTA njihet si një instrument i cili ka ndihmuar në lehtësimin dhe krijimin e marrëdhënieve tregtare në mes të vendeve të Evropës qendrore dhe integrimit të tyre në procesin evropian. Mirë po CEFTA po ashtu është një projekt i cili ka krijuar një ambient të përshtatshëm dhe të frytshëm për të zhvilluar këto marrëdhënie ndërkombëtare në mes të bizneseve, jo vetëm të Evropës qendrore por edhe atyre të Evropës juglindore. Dhe CEFTA, qëllimi kryesor të saj e ka pasur pra në stimulimin e tregtisë, në zhvillimin e produkteve vendore dhe eksportit të tyre në vende tjera të rajonit. Kosova si pjesë e CEFTA-s ka hyrë në këtë tregti të lirë me afro 25 milion konsumator, mirë po synimi i vendeve si rasti Kosovës, por edhe vendeve të tjera është që me bizneset e tyre, domethënë të depërtojnë përtej kufive të CEFTA-s dhe të arrijnë domethënë që me produktet e tyre që të gjejnë një vend stabil edhe në tregun apo në bizneset ndërkombëtare. Pra, synimi i zhvillimit të një ekonomie për bizneset, sigurimi i një ambienti më të përshtatshëm të tyre, si dhe mundësia e investimeve të shumta janë një prej sfidave me të cilat ballafaqohen domethënë bizneset kosovare sot. Dhe për të diskutuar për sfida të tilla, për bizneset të cilat operojnë në Kosovë dhe për bizneset që janë në zhvillim si për në komunën e Mitrovicës, ne e kemi paraparë, domethënë që në konferencën e sotme të kemi prezente edhe nga komuniteti ndërkombëtar, ekspertë të ndryshëm të bizneseve, të cilët mund të ndajnë me ne eksperiencat e tyre dhe në sajt e informacionet dhe diskutimet që mund të marrim nga ne të nxjerrim disa rekomandime në lidhje me procesin e të kuptuarit të pasojave të liberalizimit të tregut për sektorin e agrobiznesit në Kosovë, në veçanti të bizneseve të Mitrovicës, në përcaktimin e kërkesave të cilat i synojnë tregjet ndërkombëtare dhe ato globale, të identifikohen disa prej mënyrave të reja për të fituar kështu përparësi dhe një pozitë konkurruese karshi tregjeve ndërkombëtare, domethënë për bizneset tona, të parashikojmë se cilat janë sfidat e ardhshme për ndërkombëtarizimin e bizneseve tona dhe mundësisë së konkurimit të tyre me bizneset tjera në vendet e zhvilluara, si dhe projektimi i trendeve të ardhshme për konkurrencën e tregjeve tona në tregjet ndërkombëtare të agrobiznesit. 5 panelistë, të cilët janë ekspertë të kësaj fushë, të cilën do diskutojmë ne sot, dhe nëpërmjet eksperiencave të tyre, rekomandime dhe aktiviteteve të bizneseve që operojnë këtu, ne do të mundohemi që të nxjerrim disa rekomandime për sektorin privat në rajonin e Mitrovicës, se si të përballen me sfidat e ndërkombëtarizimit dhe si të bëhen bizneset tona kështu më konkurruese në tregun ndërkombëtar. Pastaj edhe disa rekomandime për sektorin publik në mënyrë që të avancohen politikat aktuale, të cilat do të ndihmojnë bizneset e Kosovës për të siguruar kështu një mjedis më të sigurt për biznesin e tyre dhe zhvillimin ekonomik në kohën e ndërkombëtarizimit të tyre. Po ashtu, ne shpresim që në sajt të prezencës suaj dhe kontributeve tuaja në këtë konferencë ne të kemi disa rekomandime edhe për ndihmën e bizneseve tona karshi donacionet dhe investimeve të huaja që mund të ndihmojnë në zhvillimin ekonomik dhe depërtimin e produkteve tona përtej kufive domethënë të Kosovës. Për mua sot është kënaqësi që të ftoj në skemë, siç edhe u prezantuam nga moderatori, domethënë forma e konferencës do të jetë në formën e paneleve, ku prezente do të jenë 5 panelistë të zgjedhur, me të cilët do të diskutojmë në tema të caktuara, por pastaj do ta keni fjalën edhe ju ku mund të kryqeni në bisedimet që i kemi me ekspertët e përzgjedhur. Ekspertin e parë, cilin do të ftoj sot, vjen nga një institucion mjaft i rëndësishëm për Kosovën, është sekretari i Odës Ekonomike të Kosovës. Për të gjithë ju, pra Oda Ekonomike e Kosovës është një organizatë profesionale e pavarur dhe jo fitipëruse e cila ndihmon ekonominë kosovare. Pra, paraprakisht, zoti
sekretar nga Oda Ekonomike e Kosovës, domethënë Rustem Abiti, ai parafërsisht tregoi në shkurtesë disa nga aktivitetet e tij, por më gjatë ne do donim të ndanim eksperiencat e tij, domethënë si pjesë e panelit të sotëm. Kështu që kam kënaqësinë zoti Abiti që t'ju ftoj në skenë që t'jeni pjesë e panelit të përzgjedhur. After the expert coming from the Chamber of Commerce of Kosovo, we move on to another expert that is here with us today. It's our pleasure to present an expert on agribusiness coming from the US. So I'm talking about Jim Taylor, who is the Managing Director of the Taylor Trading Group, which is operating in west of New York in US. So, Mr. Taylor, would you like to join us to the stage? So for more than 15 years, Mr. Taylor has been developing products and market linkages for international food companies with a special focus on Africa. At Taylor Trading Group and the Taylor Trading Group and Mr. Taylor, they have been responsible for spearheading a variety of programs in the emerging markets and also as well in designing and implementing the African Society Food Program. Besides his work as the manager of this company, Mr. Taylor, he is also the senior agribusiness advisor at the World Bank, where he is in charge of implementing agriculture business programs in different countries of the world. He is also a member of several boards of different international food companies and also different international organizations. So, Mr. Taylor, thank you for coming. Another speaker and another expert on agribusiness is the expert coming from Sweden. I'm talking about Sten Rune Lunding, a senior advisor and deputy head of Department for Rural Development, Trade and Industry from the Administrative Board of Dalarna, Sweden. So, Mr. Lunding has extensive experience in the implementation of different agriculture programs, starting from his experience from the governance and management to farm economy leaders, farm associations, and also rural development. So, a farm leader in Sweden, Mr. Lunding, has managed the successful implementation of many projects in many European countries, starting from Sweden to the Balkan countries, and different other countries. So, Mr. Lunding, it's our pleasure to have you and to join us. Ekspertin tjetër, do më thënë, e kemi përfaqësues të një prej bizneseve të suksesshme në Kosovë. Është fjala për kompaninë e prodhimeve bujqësore, Ask Food, dhe me ne sot është zoti Artin Amoni, si menaxher i kompanisë Ask Food në Kosovë. Kompania Ask Food është pra një kompani e suksesshme e prodhimeve vendore këtu në Kosovë, ka filluar të operojë që nga viti 2008 dhe është themeluar nga 3 vëllezër në komunën e Gjilanit. Mirë, kjo kompani fal aktiviteteve të tyre ka arritur që të shtrijë aktivitetin e vet jo vetëm në Kosovë, por edhe përtej vendeve të tjera. Për na treguar domethënë më shumë për sfidat me të cilat është ballafaquar kjo kompani për të deportuar në tregjet ndërkombëtare, pra sot me ne është zoti Namoni, i cili është menaxher i firmës Ask Food. Then we have another expert coming from Macedonia. It's Mr. Igor Mishevsky, who is the owner and the creative director of Nova Solution Macedonia. Did Mr. Mishevsky join us? Ah, okay, thank you. Because I heard that you went to the wrong location, so thank you for coming. So Mr. Mishevsky, as I mentioned, is the director of Nova Solution from Macedonia, who is the company that is operating in Macedonia with a lot of experience in the internet and sustainable development sectors. So, for the mobile application called Farm Market, Nova Solution received the second prize in the Ericsson competition in Stockholm in May 2004. Farm Market is an innovative solution that connects the families, companies and restaurants and the local farmers, enabling simple ordering of food fresh food. Then, to know more about his operation and the integration of this company into the global market, we have Mr. Igor Mishevsky, who will
share some of his information with us. Është kështu në formën e këtyre paneleve të organizuara, domethënë me ekspertët të cilët i kemi këtu sot, të cilët do të diskutojnë për temën e caktuar, por disa prej tyre, pavarësisht domethënë pyetjeve me të cilat ne do të diskutojmë, ata kanë përzgjedhur edhe një formë të prezantimit të tyre me anë të programit PowerPoint, por do të na tregojnë më shumë domethënë për aktivitetet e tyre. So I will move to this side. I hope that we do not have problem. So everybody can listen us? Okay. So we will start first with the first one. Mikrofon. Do të fillojmë sfari me zotin Abidi, I cili është përfaqësuesi i panelit. Zoti Abidi më njeh aktivitet të bashkë dhe ka mund të tregoni më konkretisht cilat janë aktivitetet e organizatës së kulturale, cili është organizatës. Dhe çfarë do të bëjë organizata e Ju faleminderit për fjalën, edhe një herë ju përshëndes. Ne si institucion I cili e përfaqëson bizneset, Koda ekonomike e Kosovës në kuadër të odave të rajonit që janë pjesëmarrëse në organizatën e CEFT-s, ka organizuar pikërisht me 20 mars ditën e odave ekonomike të vendeve të CEFT-s. Unë shkurtimisht do të bëj përpjekje pak a shumë të t'ju njoftoj lidhur me odën ekonomike, pastaj edhe problematika lidhur me CEFT-in. Oda ekonomike e Kosovës, nëse më lejoni vetëm kisha se harrova ta bëj një korrigjim, pozita ime në odën ekonomike të Kosovës është drejtori administratës dhe personelit. Në kohën kur e kemi nënshkruar marrëveshjen me SPAR-kun, vetëm për moshtru detyrën e sekretarit. Për hir të korekcisë, pasi që këtu ka dhe media, unë këtë korrigjim të pozitës time. Oda ekonomike e Kosovës është e themeluar me listë I cili është prurë në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Antarësimi në odën ekonomike të Kosovës është në baza vullnetare. Sipas të dhënave që ne dhe marrëveshjeve që I kemi, e përfaqësojmë mbi 15.000 anëtarë të bizneseve që operojnë në Republikën e Kosovës. Gjithherë duke u bazuar në ligjin mbi odën ekonomike. Në odën ekonomike funksionon edhe gjykata e arbitrazhit, e cila është themeluar me ndihmën e USAID-it. Oda ekonomike është edhe përfaqësuese e punëdhënësve në Këshillin Ekonomik Social. Shërbimet dhe fokusi I odës ekonomike të Kosovës. Në kuadër të odës ekonomike të Kosovës, ka mundësi edhe të arsimimit dhe aftësimit profesional, që I bëjmë këto shërbime duke falenderuar bashkëpunimit që kemi me odën e zejtarëve të dërmuar. Është lobizimi për bizneset, ku në kuadër të odës ekonomike të Kosovës funksionojnë edhe mbi 30 shoqata sektoriale. Është anëtare e projektit të CEFT-s, nxjerr infoindikatorët e të bërit biznes në Kosovë, organizon klubin e investitorëve të huaj brenda odës ekonomike, ose të jashtëm. Në kuadër të marrëveshjes së CEFT-s, e cila
cila është një marrëveshje e tregtisë së lirë të 7 vendeve të rajonit Ballkanit Perëndimor, ku bën pjesë, po flas se udhët ekonomike, kuadër të udhave nga Republika e Kosovës, e Shqipërisë, Maqedonisë, Malit, Zi, Serbisë, Bosnjë e Hercegovinës dhe Moldavisë. Si marrëveshje CEFTA-s ka për karakter integrimin ekonomik rajonal, unë po flas në global, nuk mund të flas në nivelin lokal komunal, pasi që ne jemi një institucion qendror dhe nuk ka një analizë kështu lokale, prandaj kërkoj falje. Që ka për qëllim thash krijimin e një tregu të përbashkët rajonal, që në fazë më vonshme do të integrohet në tregun evropian. CEFTA mund të vëzhgohet nga 2 pikpamje, nga këndvështrimi politik, që ka për qëllim dhe përpjekje për krijuar një treg rajonal që mundson zhvillimin ekonomik dhe që do të kontribuojë në rritjen e sigurisë dhe stabilitetit politik në Ballkan, kurse nga këndvështrimi ekonomik ndihmon zhvillimin ekonomik të rajonit me anë të liberalizimit dhe zhvillimit të tregtisë. Projekti i partneritetit të CEFTA-s. Implementimi i CEFTA-s bëhet për të përmirësuar ndërkombëtarizimin e ekonomisë në Europën juglindore, i cili është një projekt i ri ndërmjet shoqatës së udhave gjermane të industrisë dhe tregtisë dhe udhave të Europës juglindore. Partnerët e këtij projekti janë Oda e tregtisë dhe industrisë nga Tirana, Oda ekonomike apo e tregtisë nga Bosnja, Oda ekonomike dhe e industrisë e Bullgarisë, Kroacisë, pastaj Kosovës, Maqedonisë, Moldavisë, Malit dhe Unioni e Odave ekonomike të Turqisë, Serbisë. Si objektive përgjithshme është zhvillimi i ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme në Europën juglindore dhe përfitimet që ofrojnë opsionet e marrëveshjes së CEFTA-s për të rritur të ardhurat dhe mundësitë e punësimit në rajon. Qëllimi i projektit është odat e vendeve të CEFTA-s vazhdojnë të rrisin rolin aktiv në implementimin e marrëveshjes së CEFTA-s, veçanërisht promovimin e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme. Nga kjo kemi nxjerrë disa indikatorë. Indikatori 1. 15% të anketuarve në sondazhin mesin e 500 ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme të rajonit të CEFTA-s do të kenë të zhvilluar ose zgjeruar potencialin e këtyre të tregtarë ndërkombëtar me vendet e CEFTA-s gjatë kohëzgjatjes së projektit. Indikatori 2. Në pikën 5 nga 7 pikat e CEFTA-s do të kemë lesuar pozitivisht rëndësinë e odave në lidhje me çështjet e CEFTA-s në fund të projektit dhe mund të përmendim të paktën një shembull praktik bashkëpunimit të suksesshëm. Rezultatet e pritura i kemi renditur në 1. Partnerët e projektit forcojnë edhe më tej bashkëpunimin e tyre dhe stabilizojnë rrjedhimin në rajon. Në 2. Partnerët e projektit kanë sensibilizuar ndërmarrjet e vogla dhe të mesme për sfidat dhe mundësitë e marrëveshjes së CEFTA-s dhe kanë zhvilluar strategji të qëndrueshme për kualifikim dhe konsulim me këto ndërmarrje të vogla dhe të mesme. Rezultati 3. Forumi i CEFTA-s është krijuar si
platforme dialogut të odhave në lidhje me përfaqësimin ndërshtetëror të interesave ndërmarrjeve të vogla të mesme për zbatimin e CEFTA-s.